Frenki, më tregoj çik tani, kaq e vështirë është për Ronaldo, ka shumë probë unë Ronaldo? Po, është shumë i përkushtuar. Qa keni këtë prende një surprizë, nga to që mund të thuaj? Si themi do të surpriza. Në i gjë. Surprizat shifen vetëm të premten. Jo dërdragitje, faleminderit Ronaldo. Të kam punë. Ma mbaj mirë, Pa merak, është duar sigurt. Në fakt me Frenki do doja ta nisja pak se kemi një tjetër lidhje. Frenki është vajza një lojtarit madh Flamurtarit, i cili nuk është më, Frezi Jajt. Faleminderit. Një familje futbollistësh. Dhe nuk e di sa diti për këtë skuadër që ke këtu, që kemi ne këtu, se kjo është skuadër që ka lënë shumë bresa këtë gjithë ne, po dëgjoj çfarë thot Gzimi dhe Skënder Geka, të paktën dy figura më të rëndësishme se këta s'kemi për momentin. Gzim. Ti u surprizove në fakt që Frenki është vajza e... Jo, nuk e dija, fola domethënë nuk më tha që jam vajza e Frendit. Megjithatë do të thoja që gjithmonë kemi nevojë të kthejmë kokën mbrapa Manush. Sidomos tek ekipe si Flamurtari. Shikoj se janë mbrapa njerëzit, që sot s'kemi njerëz në stadium. Krenohemi që kemi stadiume, por nuk kemi futboll, si në atë kohë. Kanë qenë shumë talentuar të gjithë ata atje. Do të kujtoja Fredin veçanti, domethënë, sepse për Fredin është shkasi i kësaj fotoja që ishte një lojtar i talentuar, mesueshor shumë i mirë. Kam kujtime veçanta ruaj për Fredin. Nuk pati fatin jetonte gjatë, por megjithatë ka lënë emri i madh. Ka lënë emrin dhe ka lënë shumë kujtime të kësaj. Shumë faleminderit. Sonë edhe një koment nga ty me që po unë jam i lumtur që e pash gocën e Fredit edhe shiko Fredin, unë kam pasur edhe shok dhome. Edhe njerëzit kur largohen nuk kanë shans për me fol. Ti ke lut me Fredin? Unë me Fredin. Kundër Fredit, pra kundër Fredit. Edhe me kjo kombëtar ku lut me Fredin. Edhe kombëtar kanë qenë bashkë. Në kohën kur Flamurtari ishte në Kulë, mi pjesë e madhe Flamurtarit vite me kombëtaren. Lutonin bashkë. Fredin kam pas shok dhome, në Rumani, po edhe në Spanjë. Një jashtëzakonshëm me zemër të madhe. Trim, në kuptimin në futboll ishte një nga lojtarët që sot i thon me karakter ose me fushor mëris, po ka bëj historinë, po jeta është e tillë është, kështu që dhe procesi është si vetë jeta, kështu që jam i lumtur edhe ju uroj edhe gozës Fredit, po edhe se ka dhe djalin. Ato e njoh që të vogël. Të jenë vetëm rrugën e tij dhe të kenë jetë të lumturi. Ne kemi Frenkin sot në Top Channel, kështu që jemi krenar për ty Frenki, se atje në dancing na ke bërë që të bëjmë shumë tifo për ty. Shumë faleminderit.